Të nderuar televizionistë, dashur më Krishtin, ja ku takojmë përsëri në emisionin Besimi I Krishterë Ortodoks. Jemi akoma në atmosferën e ndritshme të Pashkës dhe ne të Krishterë Ortodoks përshëndesim njëri tjetrin me përshëndetjen paskale Krishti u ngjall, vërtet u ngjall. Sot në këtë emision do të flas për një temë që është me interes të gjithëve, do të flas për besytninë, që janë të shumta dhe fatkeqësisht njerëzit edhe në kohën e sotme I besojnë, por ka edhe të krishterë, të cilët nuk janë të mirë informuar për besimin e krishterë, që besojnë në këto besytni dhe nuk ndallojnë çfarë është një besytni dhe çfarë është besimi I vërtet në Perëndinë. Por le ta nisim me besimin tek Perëndia. Besimi tek Perëndia nuk është si them jashtë arsyesh, por është për te I arsyer, te kalon arsyen dhe është një besim I mbjellur thellë në shpirtin njerëzor. Besimi tek Perëndia është si është si them diçka e krijuar nga vetë Perëndia brenda çdo njeriu, si ajo fara që çdo njeri e ka pra brenda vetes potencialin për të besuar, sepse njeriu nuk është thjesht një qenie fizike, por është një qenie metafizike, psikosomatike, shpirt-trup dhe pjesa e trupit e lidh atë me materien, me gjithë krijimin material, me kafshët dhe diçka tjetër, kurse pjesa shpirtërore e lidh me inteligjencën më të lartë shpirtërore, që është Perëndia, pastaj vijnë dhe krijesat e tjera shpirtërore, angjëjt. Dhe kështu që njeriu është një qenie besimtare në veten e vet, është një qenie fetare. Psikologu I dalluar I shekullit të 20, Jung, na thot, besimi tek Perëndia I përket elementeve që nuk mund të ndryshohen nga shpirti njerëzor. Prandaj thuhet, edhe nëse Perëndia nuk do ekzistonte, qenia njerëzore duke qenë një qenie fetare, do ta krijonte vetë Perëndin. Por Perëndia ekziston dhe Perëndia ka krijuar njeriu që njeriu ta kërkojë Perëndin me anë të besimit, I cili, siç thash në fillim, është për te arsyes, por nuk e përjashton, arsyeja nuk është jashtë arsyes, sepse ne si besimtar nuk mund të besojmë si Perëndi diçka që nuk është e perëndishme. Për shembull, të besosh si të perëndishme një gur, një kafsh, ose një trup qellor që besonin njerëzit primitiv ose pagan. Prandaj është e pamundur që njeriu të jetojë pa besim. Por ku mungon besimi I vërtet për Perëndin, zhvillohet zëvendësuesi I besimit të vërtet, që është një zëvendësues qesharak, butaforik, I parsyshëm, dhe kërkon të krahasohet me besimin në Perëndinë e vërtetë, në Perëndinë triadik, që besojmë ne të krishterën Atin, Birin dhe Shpirtin e Shenjtë. Shumë njerëz të kohës sonë, pavarësisht arsimimit, sepse mund themi se është një periudhë ku njerëzit janë të arsimuar, kanë një arsimim të detyrueshëm për fillor dhe arsimimin e mesëm, pra të gjithë dinë sot, përsëri janë paragjykues dhe njerëz me besytni. Sipas statistikave, për shembull nga viti 1981 deri në vitin 2020, në shtetet ballkanike që janë vende me një besim shekullor apostolik, flasim për krishterimin, u vure një ulje në numrin e martesave të bëra dhe në kishë në vitet e brishta. Sepse mendohet se vitet e brishta për njerëzit që kanë besytni janë vite të pafata që nuk sjellin bekim tek një çift I martuar. Kjo është një besytni e mirëfillt. Po ashtu kërkimet tregojnë se grat janë më besytni se sa edhe burrat. Por edhe në nivelin global, përsëri shikojmë që besytnit janë të përhapura, le të japim një shembull të thjeshtë. Për shumë në New York, hotelet dhe hotelet luksoze me 5 yje, kur I thonë, kanë hequr nga ndërtesat e tyre të gjitha ato dhoma që mbajnë numrin 13, ose nuk e kanë më numrin 13 në dyert e dhomave të hotelit. Sepse mendohet se numri 13 është një numër që nuk sjell fat dhe kjo largon edhe klientët. Pra kjo përsëri është një besytni e mirëfillt në një vend të civilizuar, të arsimuar, siç është edhe New Yorku për shumë. Paradoksi madh, njeriu bashkëkohor, pavarësisht se mburret se jeton në shekullin e dritës, të civilizimit, të teknologjisë galopante, që pozotron jo vetëm tokën, por kërkon dhe gjithësinë, përsëri është I nështruar të besytnit, të cilat janë justifikime vetëm tek popujt e paqytetruar dhe primitiv. Është koha që njerëzimi të largohet nga këto kocësi dhe të ne, sidomos të krishterët, të kthehemi tek Perëndia e gjallë.
Është koha që këto zëvendësime qesharake të zhduken dhe të ndriçojnë në shpirtin e të krishterit ortodoks, besimit te Krishti dhe te kisha e shenjtë. Po çfarë kuptimi ka fjala bestytni? Me bestytni tregohen me një ndjenjë zakonisht përçmuese, besimet e një natyre të parashyshme dhe që mund të ndikojnë në veprimtarinë dhe sjelljen e përvetësuar të personave bestyt në jetën e tyre. Pra, bestytnia është një besueshmëri e paarsyeshme që ngjarjet e së ardhmes ndikojnë nga sjellje të veçanta pa pasur këto një lidhje shkakore. Pra, nuk ka shkak pasojë. Shpesh bestytnia lidhet me mangësinë e arsimimit. Bestytni është si them shprestaria e smur, largimi nga besimi I vërtet, një aliazh besimit të vërtet dhe mashtrimit. Përzirje e besimit të vërtet me elementet e idhujtarisë, magjisë, elementeve të turshme dhe të pakonceptueshme për të vërtetën ungjillore. Është e vetkuptueshme se mendimi I drejtë fetar mungon nga besytnia. Pra ai që është një fetar I mirëfillt, ai nuk beson te besytnia. Një fjalë që mund të shprehet përsëri, mund të themi se besytnia është e ngjashme me paragjykimin. E cila tregon mendimin dhe veprimin paraprak për një situatë të cilës I paraprin për ta parandaluar atë. Specifikisht, njeriu primitiv me qëllim parandalimin e situatave të ndryshme, të cilat krijoheshin nga elementet më të forta të natyrës, gjente mënyra të ndryshme të cilat nuk ishin as lidhje me logjikën, as me njërin elementeve të natyrës. Por ai mendonte se duke bërë këto veprime paraprake ai mund të mbrohesh nga këto elemente të natyrës që ai I hyjnizonte, I bënte të perëndishme. Këto shpjegje të papërgjeshme të njeriu primitiv, të cilat u krijuan rastësisht ose nga një mendim që lidheshin me magjinë, quhen paragjykime, sepse kishin si qëllim parandalimin e një të keqe të ardhshme. Për shembull goditje nga vetëtima, përmbytjet e të tjera këto fatkesi natyrore, të cilat nuk mbështeteshin siç tham mbi logjikën, por u krijuan bazuar në idhujtari. Sepse e përsëris, njerëzit elementet e natyrës i quanin perëndira, dhe këto perëndira duheshin marrë me të mira ose duhesh mangur atyre me forma të ndryshme, me formula magjike ose me simbole besytnie ose fatësiese ose parandaluese të së keqes, të cilat fatkesisht janë trashëguar deri në ditët e sotme. Fjala besytni lidhet edhe me paragjykimin dhe kanë të njëjtin kuptim nëse I zbërthejnë ato, por ne përdorim më shumë fjalën besytni, e cila shpreh më shumë karakterin e saj jo pozitiv dhe devijimin nga e vërteta dhe e arsyeshme. Ignoranca në lidhje me të vërtetën e besimit, mendimi jo I zhvulluar, pra jo intelektual, por dhe pasionet njerëzore, dhe një besim I pakët, dhe fiksimi në gjërat e kota të kësaj jete, ndihmojnë në zhvillimin dhe përhapjen e besytnive. Besytnia është pikë e njeriu primitiv, për shkak të ignorancës së tij për elementet e natyrës, nga frika e tyre, si shtam, por dhe kanë tendenca e ti e vazhdushme për të njohur të ardhmen, sepse ai kishte frikë nga ardhmja, shpiku shumë paragjykime dhe bestytni. Në fillim bestytnit për shembull ishin të egra, ishin primitive, për shembull njerëzit primitiv hanin zemrën e gjallë të kundështarit të tyre, sepse kështu mendonin se duke ngrënë zemrën, ata merrnin fuqinë e kundështarit. Më vonë, to bestytni dhe veprime kaq të egra, mizore, filluan dhe u zbutën, pra nga kanibale u bën çik më të, si them, më pak të egra. Për shembull në mitologjinë greke lexojmë se Akili, luftëtari I luftës së Trojës, që nuk e prekte asnjë shigjet, u shqej nga mësuesi I tij nëpërmjet të përbërshme të Luanit, sepse kështu ai merrte fuqinë e Luanit kur ishte në luftë. Të gjitha këto janë sajesa, përradha të sajuara, por që fatkesisht ka lënë gjurmë në kujtesën dhe në ndërgjegjen e popujve. Këto mendime, si thash, kanë bizotruar, vazhdojnë dhe mbizotrojnë dhe në ditën e sotme, por në forma më të zbutura.
Për shumë, shumë nëna nxisin fëmijët e tyre që të mos han trut e peshkut, sepse thon, po ta hash trupe e peshkut, bëhet si peshku, bëhesh budallat. Ose të mos han gjuhën e deles, sepse po ta hash gjuhën e deles, blegërin, pra bëhesh lafazan. Pra, këto janë një besytni që edhe ko akoma sot vazhdojnë, pra duke ngrënë disa ushqime, ti ose merë fuqi, ose me pozitivitet, ose merë negativitet. Po, kemi besynit të tjera dhe mund themi se gjitha besynit varen tek magjia. Besynit mbështeten tek parimet e magjis homoopatike, që do të thot e njashmea vepron tek njashmea. Pra, e mira ikën me të miren dhe e keqa ikën me të keqen, e ëmbla me të ëmblën, e hidhura me të hidhurën. Kjo është pra magjia homoopatike. Por, duhet dim se përsëri të gjitha këto besënit, aq më shumë që varen tek magjia, janë të dëshme për njeriu. Për shembull, le të japim një shembull që e shikojmë dhe hasim dhe sot. Në shekullin e 11 pas Krishtit, u pronarët vunëre se përdorimi i patkojve të kafshëve, të kuajve, si dhe më shumë rendiment në punën e kafshës. Dhe kështu u pa që toka punoi më mirë, punoi më thellë dhe të korrat ishin më të mbarë. Atëherë u krijua besytnia se ashtu si patkojt sillin sukses, dhe në gëzim tek pronarët, kështu që këto patkoj janë të suksesshme edhe para ata njerëz që i mbajnë në shtëpitë e tyre, në dyert e tyre ose të makinat e tyre e diçka tjetër. Pra, sipas tyre patkoi sjell mbarësi, sjell mirësi. Ose disa mendojnë se patkoj largon syrin e keq. Mendoni se sa poshtë bie një njeri tjetër. Pra, këpucën e kalit, pra patkoj e shkëpucë e kalit, mund themi, e përdor si një mjet bekues në derën e shtëpisë ti, ose në makinën e ti luksoze, ose në qafën e ti, pra, të biesh kaq poshtë, sa të mendosh që patkoj i kalit, këpucëa e kalit që shkel çdo gjë, është mbarësi. Të gjitha këto janë mbetje të illojtarisë. Besytnitë mbështeten dhe janë si thash mbetje të shumta të illojtarisë së njerëzve primitiv. Kur flas njerëzve primitiv, njerëz të pashkolluar, njerëz të paditur. Për shembull, njerëzit kur dëgjonin diçka të keqe që ka ndodhur, i binin drurit, duke menduar se kështu largohet e keqja. Kjo vazhdon dhe sot e kësaj dite. Ka njerëz për shkakun që kur dëgjojnë që u bën një aksident ose ndodh një vrasje ose një krim ose një vdekje, e më njëherë ngrihen ose i bien druri, thon në gurën e drurit. Pse ka ardhur kjo? Kjo vjen nga një besynë e illojtarëve. Druri siç dim sot, nga zbulimet shkencore, është një përcjellës jo i mirë i energjive molekulave të elektricitetit. Kështu që njeriu primitiv, kur binte një rrofe, e shikonte se po të fshiheshe brenda një zgavre druri etj., ai mund të ruheshe nga rrofeja ose sot e dim që është elektriciteti. Prandaj, njeriu primitiv këtë kishte fituar nga përvoja, duke i dhënë rrofes fuqi magjike, si armët e zotave, ai mendonte se druri kishte një fuqi për ta mbrojtur atë nga këto armë të zotave ose nga fuqi magjike të zotave. Por kjo ka ardhur dhe sot tek njerëzit si shtam, që dhe njerëzit besojnë se dhe tek druri ka një fuqi për të mbrojtur nga një e keqe ose e keqja që ti dëgjon mos kaloj tek ty, por të kaloj tek druri. Pra, përsëri është një logjik tërësisht e pa arsyeshme. E njëjta gjë është për shembull për verore që mbajnë njerëzit zakonisht kur vjen edhe festa e verës, njerëzit mbajnë ato verore me lesh të kuq edhe të bardhë, sepse kështu mendojnë që ata mos smuren nga sina që vjen më pas, të mos nxjihen nga dielli, ose të mos digjen, por të gjitha këto vijnë nga illojtaria, nga popujt pagan që bëheshin përnder të hyjnive të gënjeshtra, Dimitra e Persefoni. Po ashtu, ne dim se besynit, si shtash, janë të palogjikshme. Për parashikimin e së ardhmë mbështeten tek ngjarje të palidhura me njëra tjetrën, ngjarje rastësore, që konsiderohej sikur të kishin lidhje shkak pasoj mes tyre. Por këto ishin rastësi në jetën e njerëzve dhe njerëzit pasaj i krijuan këto rastësi dhe i bën besytni.
Për shembull, Konstantinopolja ra nga pushtuesit otoman në ditën e martë. Pra ishte një ditë e martë kur ra qyteti më I madh I Bizantit, perandoria e lindjes. Kështu që njerëzit filluan të krijojnë iden se dita e martë është ditë tërsi. Prandaj ata thonë që ditën e martë ki kujdes se mund ndodhi diçka ty, familjes tënde, kështu që në shmangu, në I pune, në I ultimi, ditën e martë. Kjo lloj logjike është absurde, sepse sigurisht Konstantinopol nuk ra se ishte dita e martë, por ra për shkak të mëkateve të rënda që kishin ata dhe për shkak të ndikimit të perëndimit, dhe e vetmja gjë që s'kishte lidhje me pushtimin e Konstantinopolit që dita e martë. Kështu që të dashur më Krishtin, nëse besoni se marta është ditë tërsi, ju gabojeni shumë, sepse të gjithë ditët janë ditë bekuar nga Zoti. Edhe e marta për ne të Krishterë Ortodoks është ditë e bekuar sepse është ditë ku kujtohet një nga shenjtorët më të mëdhenj, Shën Joan Parenci dhe Pagëzor. Prandaj, hiqni dorë nga të tilla besytni që sharake, por që fyen edhe Perëndin, fyen shenjtorët dhe krijimin e Perëndisë. Hipoliti, një autor I vjetër kishtar, thot se këto bestytni shkaktojnë më shumë të qeshura se sa kureshtje për të studiuar ato. Po ashtu, Plutarku I shekullit të dytë pas Krishtit, edhe pse nuk ishte I krishterë, përse ai ishte një njeri arsyeshëm, dhe thot se bestytit I janë pasion që lindin nga gënjeshtra. Po kush është baba I gënjeshtrës? Baba I gënjeshtrës e din që është djalli, e thot vetë Zoti Krisht, djalli babaj I gënjeshtrës. I cili e shpiku gënjeshtrën edhe futi tek njerëzit e parë dhe vazhdon deri më sot të gënjej njerëzit. Por çfarë qëllimi ka djalli për të gënjur njerëzit me anë të besimit? E para që të largojë të krishterët nga kisha. Satanaj tundon njerëzit me besimin dhe paragjykime për të mbajtur të krishterët larg kishës, sepse kisha është vendi I shpëtimit. Është ai, si them, vendi ku ne strehohemi, ne mbrohemi nga sulmet e armikut. Është ajo arka ku ne futemi për shpëtuar nga përmbytja. Është ajo vafa ku ne futemi si dele perëndis dhe mbrohemi nga ujku I mençur. Kështu që djalli kërkon që na largojë nga kisha me anë të këtyre bestytnive. Dhe ja ka arritur. Për shembull, disa krishterë mendojnë se një I krishterë që I ka vdekur një njeri I familjes dhe mban zi, ai për 40 ditë nuk duhet të shkelin kish. Sepse prish atë si temë zin. Ose të sapo martuarit nuk duhet të shkenin kish për gati një vit. Ka qenë dhe kjo një besytni. Ose nëna fëmijës që pagëzohet nuk duhet të brenda në kish në gjatë pagëzimit. Pra po të shikojmë këto me vëmendje janë tamam sajesa diabolike për të larguar të krishterët nga kisha, nga misteret. Por përsëri ka një qëllim djallit largoj jo vetëm nga kisha, po dhe nga besimi I drejtë. Satanaj I sundon të krishterë, I tundon të krishterë me qëllim që të ngatroj dhe të kryoj turbulira atyre që kështu t'i largoj nga vërteta ungjillore. Të dashur më Krishtin, ne nuk besojmë në pralla ose në sajesa plakash, por ne besojmë në fjallën e Zotit, në ungjillin e shenjë, të shkruar nga nxënësit e Krishtit, dhe nuk besojmë pra në gjëra të sajura. Dhe sot, nuk mund të ketë të krishterë që nuk mund të di ungjillin. Në qovë se, ku nuk ishte shkollë, ku nuk ishte shkrim e këndim, ku librat ishin të pakët, mund të justifikojnë që të krishterët mos të dinin mirë ungjillin. Po sot, ku ungjillin është përkthyer në çdo gjuhë, edhe në Shqip, ku mënyra ose mundësia për të pasur një libër të ungjillit është shumë e thjeshtë, është shumë e aksesueshme, si mund të justifikohen të krishterët sot që nuk dinë ungjillin dhe ka të krishterë që thonë për ralla ku bëhet fjalë për të vërtetat ungjillore. Prandaj, nuk kemi sot asnjë lloj justifikimi për mos mësuar të vërtetën dhe për të besuar në bestytni, por ja që djalli I arrin këtë punë sepse I largon njerëzit nga ungjilli dhe ju fut këto besoni që transmetohen brez pas brezi, sidomos tek gjyshet tek niprit dhe mbesët. Për shembull, ka disa raste që djalli kërkon të tallet edhe me shenjtorët, me lutje drejtuar shenjtorëve. Qarkullojnë lutje për shembull që nëse ti, siç është një lutje drejtuar shenjtarit, nëse këtë lutje ti nuk e shkruan në kaq
si tem në kaq faqe dhe nuk e prap në kaq shtëpi, atëherë shënektari të mallkon të dënon e tjera tjera. Këto janë marrëzira. Si mund të thon shenjtorët të tilla fjalë? Si mund të hapet besimi me trakte? Këto janë gënjeshtra dhe sajesa diabolike që kur ne I bëjmë, atëherë ne mëkatojmë, sepse ne shtrëmbërojmë mësimin e Zotit dhe mësimin e shenjtorëve. Por këto besëdhni magjike kombinohen me manifestimet e pasra të shpresarisë, shpeshherë janë të ndorthura dhe janë të kamufluara. Kujtoni për shembull se sa të krishterë ka që në qafën e tyre mbajnë edhe kryqin, po mbajnë varur edhe shenjën e zodiakut, peshku, të demit, luanit, vigjeshës e tjera tjera, ose dhe një patkuat vogël, siç e thanë më përpara. Ose sa nëna vendosin fëmijëve tyre kryqin dhe bashkë me kryqin syrin blu për t'i mbrojtur nga syri I keq. Po çfarë lidhje ka patkoj ose shenja e zodiakut ose edhe syri me shenjën e kryqit. Të gjitha këto që përmendëm përpara janë elemente magjik, bëhen magji, I përdorin magjistarët. Dhe ti tani bashkë me to vë edhe shenjën e kryqit. Çfarë lidhje ka Zoti me djallin? Prandaj ndajni gjëra dhe mos u bëni qesharak, dhe ekspozoni veten tuaj, duke mbajtur të tilla shenja, duke bërë skandal, jo vetëm për veten, por dhe për të tjerët që ju shohin dhe kështu jeni shkak që të shahet emri I Perëndisë. Por këndohet se ka të krishterë të cilët janë rob të materjes. Satana I tundon të krishterën me besnitë të cilët kombinojnë dëshirën e njerëzit të dobët, pra njerëzit materialist për të pasur sa më shumë para, për të jetuar me të mira materiale, si I pasuri në parabolin e Lazarit. Pra, njerëzit që kanë të tilla lakmi nuk numërohen besytnitë, ata e kanë të varur në qafën e tyre, në trupat e tyre, në banesat e tyre, në dyqanet e tyre, shumë e shumë besytnitë të tilla për të fituar klient ose për të fituar para. Për shembull, ka dhe besytnitë të tilla. Ke dhëm të rrallë për shembull, I ke me hapësirë, dikush thotë po I patë kështu do pasurosh, ose e ke të hapur në mes, do bësh një njeri I dëgjuar. Këtë ma thoshte një miku im, që kur unë isha I vogël dhe më shikonin ata njerëz dhe më thonin që ti do bësh njeri I dëgjuar, sepse ke atë dhëmbët e parë ke të hapur. Dhe vërtet, ai pati një karierë, po kjo nuk ka lidhje me dhëmbët. Ç'lidhje ka dhëmbët e hapura me atë çfarë do ndodhi në jetën tënde? Por, ka akoma më qesharake, të kruhet dora e majtë, do t'japësh para, të kruhet dora e djathtë, do të marrësh para, ose të kruhet hunda, atë do bësh sherr, e të tjera të tilla, të cilat nuk numërohen dhe sapo I themi, aq qesharake ato janë. Ose, nëse fiton dikush në bigjos në natën e vitit të ri, atëre ati gjithë viti I ri do I shkojnë para, ose në qofë se hynë me këmën e djatë, viti I ri është I mbarë, e të tjera besynjëra të tila që bëjnë fatkesisht edhe të krishterët në përshtëpitë e tyre. Por, në përmjet besytnive, thamë satanaj, arin të mundoj dhe të torturoj njeriun e mirë, I kryon frikra dhe e fut atë në dëshpërime të paqëna. Për shembull, në qoftë se të thyet pasyra, thot besytnia ke 7 vite ters, ose kur të kap lemza, dikush po të kujton, po të perë në përgoj, ose po pe hekur në ëndër, diçka e keqe do të ndodhi në shpinë tënde, ose të tjera gjëra që ne mund t'i shikojmë në ëndër ose në realitet, kaloi macja e zezë, atëherë të kalon tersi, ose këndoi kukuvajka, do ndodhi një fatkesi, ku I ti qeni, po ashtu do kemi një vdekje. Të gjitha këto I dëgjojmë rreth e qark dhe fatkesisht në mënyrë çuditshme lën gjurmë. Lën gjurmë edhe te njerëzit besimtar. Por ne do të bëjmë një luftë me veten tonë, saqë na vin këto, na përshpërit djalli që ne ti besojmë. Dhe lidhen këto gjëra edhe me ngjarje që vërtet ndodhin. Për shembull, një qen kujt ose qan edhe ndodh një fatkesi. Edhe ja thonë, ja, shikoni si qau ai qeni edhe vdiq ai komshiu e tjera, por kjo mund tjetë një rastësi, mund tjetë edhe një loje djallit.
Djalli di që aty në atë apartament, për shkakun ku jemi neve, ë, një njerëz I smur dhe I erdhi ora për të vdekur. Djalli shtyn qenin që të qaj dhe njerëzit tani të besojnë se sa që qan një qen, patjetër do ndodhi një fatkesi aty afër dhe e kalojnë atë natën me tmerr sepse mendojnë se mund të jenë ata ose një I afërt I shtëpisë tyre. Pra kjo është një lojë diabolike që na thall Satanaj. Kështu që neve nuk duhet ti bindemi këtyre përshpërimave të djallit, dhe shiko si shtot shën një kolimi I malit të shenjt, ashtu si gëzohet ujku, mes tujin e të borës, kështu gëzohet dhe satanaj, kur e bën njeriun të vuaj. Pra, e bën njeriun të vuaj, të trishtohet, të dëshpërohet, me anë të këtyre bestytnive. Por, Të dashur më Krishti, nemi të krishterë ortodoks dhe fjala ortodoks do thotë kesh një besim të vërtet, të drejt, pa devijuar, majtas dhe djathas. Neve nuk duhet të besojmë në bestytnitë, për kundrazi duhet t'i refuzojmë ato me neveri. Dhe si arrihet kjo gjë? I krishterë ortodoks baton porosinë apostull Pavlit që thotë që ndroni pra të ngritur, të ngjeshur në brezin tuaj me të vërtetën. Apostull Pavli, I nxit të qëndrojmë me guxim në ushtrinë e Zotit dhe të vendosim brezin e të vërtetës, që të jemi gati të kryejmë atë luftën e mirë që bëhet jo thjesht me njerëzit, por bëhet me frymëra dinake, të cilat janë padukshëm, por që na mashtrojnë në forma ndryshme dhe një ndër to forma është dhe besytnia. Si mund ta luftojmë djallin duke mbajtur brezin e të vërtetës? Ai ka folur në mënyrë simbolike, por e ka kuptimin, të lexojmë, studiojmë ungjillin. Sa që neve lexojmë ungjillin, atëherë ungjilli është dritë për mendjen tonë, dhe ungjilli na ndriçon dhe largon nga mendja jonë, djeg nga mendja jonë çdo bestytni, çdo gjë të gabuar, çdo herezi dhe shtrëmbërim që ka futur fryma e ligë në mendjen tonë. Dhe kështu, pra, sa që lexojmë ungjillin, ne pastrohemi nga mendimet e mbrashta, por edhe mendimet e gabuara si që janë edhe bestytnit. Dhe në përmjet ungjillit, neve fillojmë dhe gjykojmë bestytnit me anë të dritës ungjillit, fusim logjikën, urtësinë e Perëndisë, sepse ne jemi krijuar sipas ikonës Perëndisë. Dhe çfarë thotë apostulli Pavli? Ne kemi mendjen e Krishtit. Pra si një krishter që ka mendjen e Krishtit të bie kaq poshtë të besojnë bestytnit si njerëzit primitiv? Por pse bie? Sepse ky nuk e ka mendjen e Krishtit. Po pse nuk e ka mendjen e Krishtit? Sepse ky nuk e lexon ungjillin. Prandaj ungjilli lexohet për ditë. Për ditë neve duhet lexojmë një pjesë nga ungjilli, atë që mund ta marrim nga shkrimi I shenjtë, nga një faqe për ditë ose nga atë që çfarë na jep kalendari kishtar. Dhe atë që lexojmë ne duhet dhe ta zbatojmë. Besimi tek bestytnitë është edhe një mëkat. Përbën një ofendim ndaj mirësisë besnikërisë dhe madhështisë të Perëndisë, që është shpëtimtari ynë. Pra, ti e ul Perëndin në nivelin e krijesës, dhe të krijesës, do me thënë, që sharake, do me thënë, krijesës, si them, të ullët, prandaj, kush është njëri me besutni, është njëri idhujtar, që I thotë drurit Perëndi, gurit Perëndi, patkoj të fatësidhës e të tjera elementve besutnje. Prandaj, neve duhet I shikojmë me përbuzje besytnit dhe t'i largojmë jo vetëm nga vetja, por të mësojmë dhe të tjerët, t'i ndihmojmë njerëzit që të kuptojnë se besytnitë janë të gabuara dhe duhet t'i largojmë ato prej nesh duke futur mendimin e logjikshëm. Për shembull, kruajtja është diçka vetëm biologjike dhe nuk ka lidhje të parandaluar diçka të keqe. Ose çdo ditë është e bekuar nga Perëndia dhe nuk ka ditë të mallkuar. Ne të krishterë ortodoks e kemi të shenjtëruar javën. Dita e dielës, dita që është ngjallur Krishti. E hëna është dita që nderohen kryengjit dhe ëngjët. E marta thamë është dita që nderohet Jo Amparenci Pakëzor. E mëkura është dita që nderohet të shenjta. E entja është dita që nderohen apostujt edhe Shën Nikola. E prentja është dita e kryqit, e kryzimit të Krishtit. E shtuna është dita e shpirtrave dhe e shenjtorve. Pra, ka dita një të malkuar në javën? Pra ndaj, ne mund t'i bëjmë ato të malkuar dhe si edhe malkimin në vetën tonë. Por, kur neve shikojmë bestytnitë vetja jonë dhe fatkesisht I kemi besuar ato, kemi erë në mëkatin e idhujtarisë, në kurvëri shpirtrore.
Pa dashun, ne kemi kurvruar, jemi bashkuar me demonët. Kemi tradhtuar Krishtin, dhëndrin në shpirtin tonë. Atë neve çfarë do të bëjmë? Do të shkojmë të kryejmë misterin e pendim rrëfimit. Vetëm nëpërmjet misterit të pendim rrëfimit ne shlirohemi nga ndikimi I djallit, I cili merr pushtet sa që ne besojmë dhe kryejmë një bestytni. Dhe vetëm kështu nën pretrailin e atit shpirtëror, besimtari krijon besimin e vërtetë tek Perëndia e gjallë. Shpreson tek ai, e mbështet jetën e tij në duart e sigurta të Krishtit dhe nuk ka më frikë nga fatkesit, dhe aq më tepër, ai nuk beson më te bestytnit për të mbrojtur, por beson tek përkujdesja ajnore, te ndërmjetimet e të shenjtës Marie dhe të gjithë shenjtorëve. Kështu pra të dashur më Krishtin, ai fiton kundër të ligut dhe kurtheve të panumërta dhe një ndër to janë bestytnit edhe paragjykimet. Mendoj që këtu ta mbyllim këtë emision por të takuar në emisionin tjetër. Deri atëherë, mirë u pafshim. Edhe njëherë përshëndesim njëri tjetrin me përshëndetjen e Paskale, Krishti u ngjall, vërtet u ngjall.